Edhe si pas të dhënave zyrtare të organeve të rendit, krahasuar me vitin e kaluar, numri i vrasjeve është rritur i ndjeshëm, sidomos në zonat e banuara me shqiptar. Po, vrasje ndërmjet shqiptarve vazhdojnë edhe më tutje. Ajo është shqetësuese dhe është goditje e rëndë për organet e rendit dhe drejtësisë në Maqedoni. Është fakt se në të shumtën e rasteve autor të krimit janë persona me precedent penale. Kjo është edhe një dëshmi për gjendjen kaotike shoqërore në cilën ndodhet ky vend. Është refleksion edhe i krizës sociale dhe politike që ndodhet në Maqedoni. Por mbi gjitha është pasojë e mos funksionimit të drejtësisë, veçanërisht në rastet kur kemi të bëjmë me vrasjet ndaj shqiptarëve. Vetëm brenda kësaj jave, dy incidente të rënda, tre shqiptarë u vranë nga persona që dyshohet se janë bashkombas të tyre.